Shkojmë tek Brieta Maçaj, e cila ndodhet në Vlorë, derisa të bëhet gati Bruna. Nga Bruna, për cilën po flisja e Brieta për pjesëmarrje të lartë, vi tek ti në Vlorë me një pjesëmarrje shumë të ulët. Pse vlonjatët nuk votuan sot, pse nuk po votojnë? Në fakt 22.35% është janë shifrat e raportuara nga QQZ-ja deri në orën 17, një shifër e ulët në fakt për pjesëmarrjen në qytetin e Vlorës krahasuar me vitin 2019 kur 21% në fakt ka qenë pjesëmarrja e votuesve për zgjedhjet e shkuara për kryetar bashkie. Të paktën pritet që orët e fundit pra të kenë një fluks më të lartë, kështu të paktën shpresojnë forcat politike të cilat her pas here kanë dalë në komunikime mediatike për t'ju bërë thirrje qytetarëve për të marrë pjesë në votim. Në fakt, nga disa qytetarë të cilët i kanë pyetur, nuk kanë dashur të prononcoheshin për mediat, por i kanë pyetur pa kamera se pse. Disa prej tyre më kanë thënë pse nuk po votojnë, shumë kanë thënë se nuk besojnë asnjë alternativë dhe se janë të lodhur nga kjo politikë. Por Vlora, le të themi që presim edhe pak se si do të shkojë. Deri në fund, po patjetër. Janë shifrat ulta, pjesëmarrja e ulët. E kuptoj. Mirë, ke diçka për të shtuar tjetër e Brieta? Jo, doja të thosha që ka pasur në 2021-shën ka pasur një pjesëmarrje më të lartë të qytetarëve, po ka qenë në zgjedhjet qendrore ku ka qenë gati 37% pjesëmarrja e qytetarëve vlonjak, ndërkohë që doja të në flak të flisja edhe për bashkinë e Selenicës, në të cilën ka vijuar procesi i qetë deri në këto momente, nuk janë shënuar problematika, ka të paktën nga shifrat e raportuara nga KQZ 31.42% është vlera, është raportuar pra shifra nga KQZ deri tani, një shifër le të themi brenda normave për bashkinë e Selenicës. Procesi ka qenë i qetë në fakt edhe në Vlorë. Do të presim se si do të shkojë, nëse do të ketë shtyrje, nëse do të ketë fluks qytetarësh këto orën e fundit për të raportuar pastaj edhe se si do të mbyllet.